Hoxha I kundërpërgjigjet statusit thëmbues të Donald Veshajt, pasi ky I fundit I bëri dalje e saj dhe I serviloset tek Sara Hoxha. Lori Hoxha nuk e ka kryesuar as pak statusin e tij. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet I pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Duke ja përplasur në fytyrë që është thjesht një tradhtar dhe ashtu ka qenë gjithmonë duke krahasuar edhe me një ikon gjarpëri për të përforcuar akoma më shumë mos besnikërinë e tij. Mos ndosha Lori Hoxha kishte këtë status për të hakmarr për vajzat që janë dashuruar me Donald Veshajin?